Përshëndetje miqtë e mi, jam shumë e lumtur t'ju shoqëri në rikthyer edhe një herë në kanalin tim, sidomos pas asaj video së fundit e cila ishte shumë emocionale dhe një pjesë e mirë e juaj ndoshta mund të kenë menduar, oho, ka që patimi gena iku dhe kjo. Por duke qenë se jeni këtu, ndoshta disa prej jush nuk e kanë menduar këtë. Faleminderit që jeni këtu dhe jam shumë e lumtur t'ju them se sot do të flasim pikërisht për energjinë që mbajnë fjalët tona. Dhe si të mundemi ne ta menaxhojmë sa më mirë këtë lloj energjie. Është një lloj energjie e cila vjen në val dhe pikërisht është ky lloj energjie që ndoshta ndonjëherë thjesht përfshin, pikërisht si një dallgë deti. Dhe çfarë ndodh? Ke kaluar një ditë mrekullueshme. Çfarë ndodh pastaj? E gjitha ajo energjia jote, si e kanalizon? A je gati ta kanalizosh këtë energji për të marrë akoma dhe më shumë gjëra të mira, apo thjesht e ndjen për një moment dhe pastaj kur ditën tjetër zgjohesh dhe gjërat janë normale, fillon të kap ai paniku, frika se çfarë do ndodh pastaj, do detyrohesh të bësh 2-3 gjëra që ndoshta edhe nuk do t'i bësh, apo do marrësh pikërisht këtë energji të mrekullueshme, ta kanalizosh në fjalë pozitive, në energji pozitive dhe ti thuash universit, unë besoj se ti do sjellësh më të mirën për mua. Kur ti përballesh me energji të tilla, mund të duket sikur për një moment po përballesh me një sfidë të jashtëzakonshme dhe ndoshta nuk je edhe gati. Por kjo lloj energjie mund të duket vërtet sikur po të merr frymën sepse ndodh kaq shumë, kaq shpejt në mënyrë shumë të intensifikuar dhe krejt papritur je prap po kaq shumë, po kaq shpejt bosh, ose kthehesh sërish në atë normalitetin tënd dhe pikërisht ky lloj energjie në fakt nuk është një lloj energjie që do t'ju bëj juve të ndjeni të bllokuar. Përkundrazi, është lloj energjisë që ju rrit, ju bën t'i mendoni gjëra ndryshe, ta shihni botën me sy tjetër. Kjo lloj energjie mund t'ju vijë shumë brutale, por t'jeni të sigurt se nëse ju jeni gati, ju do të rriteni në mënyra që nuk e keni imagjinuar përmes kësaj energjie, përmes këtij pozitiviteti që vjen nga fjalët tuaja, nga përmes kanalizimit të kësaj energjisë suaj në fjalë të caktuara, të cilat juve mund thjesht t'i thoni vetes faleminderit. Faleminderit që je njeri i mrekullueshëm. Faleminderit që këtë situatë përballove me kaq hieshi. Faleminderit ose ndihem e gëzuar, ose ndihem e lumtur. Pikërisht janë këto fjalë të cilat ju mund t'i thoni vetes suaj në mënyrë që të mundet vërtet të vilni energjinë më të mirë dhe të kanalizoni këtë lloj energjie për të dhënë verën më të mirë, nëse mund ta quaj kështu. Nëse do të jeni edhe ju shpirtërisht në lim me gjithë universin, do ta kuptoni që do ketë ndryshime të mëdha. Dhe e dini pse? Sepse është fillimi i pranverës dhe fillimi i pranverës është gjithmonë kohë ndryshimesh. Imagjinoni pak se në çfarë ndryshimi të jashtëzakonshëm kalon një dru që mund të duket krejtësisht i tharë për shkak të dimrit që kaloi dhe të çel lule. Imagjinojeni pak se sa e mrekullueshme është kjo. Imagjinoni pak se çfarë ndodh me gjithë natyrën. Imagjinoni energjinë që përcillet dhe transformohet në gjithë natyrën, ashtu siç na kanë mësuar në librat e fizikës kur ishim të vegjël që asnjë lloj energjie nuk shkatërrohet, ajo vetëm transformohet. Dhe pikërisht duke qenë se jemi në këtë energji transformuese, imagjinoni se çfarë do t'ju bëj ju. Nëse nuk jeni në linjë me ato çfarë ndodh me gjithë botën, me ato çfarë ndodh me natyrën, dhe shpirti juaj do të mbetet mbrapa. Vetëm duke qenë në linjë me gjithë natyrën, me gjithë ndryshimet që ndodhin, duke parë bukuritë e natyrës dhe të gjithë botës dhe gjithë qiellit dhe çdo gjëje që na rrethon, vetëm duke parë bukurinë në secilën prej tyre, ju do të mundeni vërtet jeni në harmoni me gjithë këtë natyrë të mrekullueshme që ne kemi rreth rrotull. Dhe vetëm ata që janë në harmoni dhe munden vërtet të shohin mrekullitë që i rrethojnë rreth rrotull, të shohin bukuritë e natyrës, të shohin lulet e kësaj çelin, të shohin njerëzit që buzëqeshin, të shohin të gjitha gjërat e mrekullueshme, ngjyrat e ylberit, çdo gjë të mrekullueshme në jetën tonë, pikërisht ata munden që të përfitojnë nga kjo lloj energjie transformuese e gjithë
energjisë që po transformohet duke ardhur, duke sjell pranë verën. Imagjinojeni, domethënë nga gjitha ai dimër, sepse Shqipëria realisht ka një dimër shumë të butë në krahasim me vendet e tjera. Por imagjinoni në vende ku i kanë shumë të mbuluara nga dëbora për muaj të tërë. Vjen kjo kohë e mrekullueshme dhe lulet çelin sërish. Është një energji e jashtëzakonshme që po transformohet në univers dhe pikërisht nëse ti je në linjë me këtë energji transformuese të universit dhe të botës, të gjithë natyrës, atëherë ti do mundesh të përjetosh një lloj përshpejtimi të gjitha gjërave që ti dëshiron, e sidomos nëse ti e kanalizon energjinë tënde në energji të pastër, pozitive. Pikërisht janë gjërat që ti dëshiron me shpirt që do të plotësohen sa hapen vyllësit, sepse universi është, pra Zoti vet, është një Zot që përgjigjet lutjeve tona dhe pikërisht e gjithë bota do të fillojë të komplotojë në atë lloj mënyre që dëshirat e tua do të plotësohen, sepse do t'i marrë si urdhra të kësaj energjie të pastër dhe pozitive që do të vijë nga ty, vetëm për ta bërë këtë plotësim të dëshirës tënde si një burim të ri të një energjie akoma edhe më të fuqishme pozitive. Imagjinojeni pak se si funksionon, çdo gjë është me hapa, me etapa dhe pikërisht plotëson një dëshirë, vjen akoma më shumë energji pozitive, plotëson një dëshirë tjetër, akoma edhe më shumë energji pozitive. Eksaktësisht siç ndodh edhe me natyrën tonë. Një ditë del dielli dhe pastaj fillon ngrohet koha, pastaj 3 ditë të tjera del dielli dhe koha është akoma dhe më ngrohtë sa edhe lulet çelin. Imagjinoni se sa energji pozitive po kalon tani në përgjithë botën. Pra një lloj energjie të tillë të jashtëzakonshme është thjesht e pamundur ta injorosh. Është njësoj si ti injorosh diellin që lind në mëngjes. A mundesh të injorosh diellin që lind në mëngjes? Sigurisht që jo. Prandaj, por është shumë e rëndësishme sepse ndryshimi, transformimi i energjisë, ju e dini shumë mirë që nuk ndodh vetëm në planetin ton. Ne jemi të lidhur përmes energjive tona, përmes tërheqjes gravitacionale dhe poleve jug-veri dhe gjitha gjërave të cilat janë shpjeguar në librat e fizikës, por nuk dua të ndalem te kjo. Ne jemi të lidhur përmes fushave gravitacionale me gjithë universin, me gjithë galaktikën tonë, sepse nëse ne nuk do të ishim të lidhur përmes këtyre fushave gravitacionale, ne do kishim fluturuar nga galaksia e Rruga e Qumshtit dhe do kishim përfunduar në një galaktik tjetër ku do ishim, nuk e di, ndoshta shumë larg nga dielli ynë i dashur që lind çdo ditë dhe na e bën jetën tonë më të bukur. Thënë këtë, të gjitha energjit janë duke u transformuar. Prandaj të duhet vërtet që ti jesh shumë i vëmendshëm ndaj kësaj gjëje, sepse trupi yt është thjesht një kapsul për shpirtin tënd. Dhe pikërisht kjo lloj kapsule ndikohet nga gjithë këto lloj energjish që janë në të gjithë Rrugën e Qumshtit. Prandaj ajo që të duhet është të dish sa më shumë se si të mundesh ta menaxhosh ti këtë lloj energjie që të marrësh gjithmonë më të mirën dhe që sfida që i është caktuar shpirtit tënd përpara se të vinë në tokë ta ketë sa më të lehtë. Pra si që thash, energjia po lëviz në mënyrë të jashtëzakonshme, pikërisht në këto ditë kur është edhe fillimi i pranverës. Edhe ajo çfarë dua të them është se të gjithë do të mundeni të ndjeni këto lloj ndryshime të energjisë dhe nuk e kam fjalën për mënyrën se si mund të ndiheni në mëngjes, kur mund të ndjeni një ditë pak më të lodhur ose sigurisht edhe këto janë ndikime, por e kam fjalën ju do të mundeni të ndjeni ndryshime të jashtëzakonshme, gjëra që do t'ju thuhen në ëndra, mesazhe që do të mund t'i merrni nga ëndrat tuaja, do të shihni ëndra që do t'ju duken vërtet shumë reale, ose do të keni një lloj tërheqje ndaj një personi ose ndaj një vendi që mund t'ju duket sikur e keni harruar, por thjesht është shpirti juaj që po ju thërret atje, sepse ju e dini që ka diçka aty. Ka diçka që ja vlen ta shihni edhe një herë përpara këtij ndryshimi, për të kuptuar se ku jeni,
për të kuptuar se çfarë doni të bëni në ndryshe në jetën tuaj. Ndoshta mund të keni nënshkruar marrëveshje ose mund të jeni angazhuar në marrëveshje që e ndjeni që nuk rezonojnë me shpirtin tuaj, sepse ju ndjeni si të burgosur në këto marrëveshje që keni bërë. Por thjesht është ideja që ose mund të keni nënshkruar një kontratë pune dhe ai vendi punës mund të jetë një ferr i vërtet ku ti qan kur shkon në punë, qan kur kthehesh nga puna, dhe janë pikërisht gjëra të tilla, të cilat duhet të bëjnë të shkundesh edhe një herë dhe të mendosh ku jam dhe çfarë dua, sepse është një lloj energjie transformuese. Dhe pikërisht në të tilla energji transformuese, ti mundesh vërtet që thjesht të ndryshosh çdo gjë. Dhe të shkosh aty ku të thërret shpirti yt, duke qenë se është kjo lloj energjie transformuese në gjithë universin, në gjithë botën, në gjithë gjërat që ti sheh, po ta shohësh gjithë natyra po ndryshon. Dhe pikërisht, kjo lloj energjie të bën edhe ty të fillosh të mendosh, po tek unë, a ndryshojnë gjërat? Sigurisht që ndryshojnë edhe për ty. Dhe ideja është e tillë, që duke pasur kaq shumë gjëra që ndryshojnë, ti duhet të përcaktosh vetëm një gjë që do të ndryshosh, në mënyrë që ti ta kanalizosh energjinë tënde në vetëm këtë gjë që ti do të ndryshosh. Fjala vjen, nëse e gjithë energjia po transformohet. Pemët çelin lule. A mendoni ju se pemët janë të prekura nga ky ndryshim, të ndikuara nga ky ndryshim, kaq shumë sa duan vërtet të çelin edhe lule portokalli, edhe lule roz, edhe lule të bardha? Jo. Ata kanë një qëllim, të çelin lule roz. Kaq. Ktu përfundon misioni i tyre. Dhe ideja është e tillë. Ti, çfarë ke ndërmend të bësh? Do të shkosh duke lënë energjinë tënde në 700 gjëra dhe në fund të ditës nuk arrin dot të transformosh asnjërin mjaftueshëm sa të arrish aty ku do? Apo do ta çosh energjinë tënde në vetëm një fjalë, duke arritur të marrësh më të mirë nga eksaktësisht kjo lloj gjë që ti dëshiron të manifestosh në jetën tënde. Nuk është e nevojshme fare që të përzgjedhësh shumë fjalë edhe të thuash unë sot ndihem edhe e mrekullueshme, sot ndihem edhe e jashtëzakonshme, sot ndihem super e aftë, sot mund të ndihesh vetëm pozitive. Unë kam aurën time pozitive sot. Ndihem shumë mirë me këtë. E sot do të punoj vetëm me aurën time pozitive. Dhe ndoshta edhe gjatë gjithë javës do të punoj vetëm me aurën time pozitive, në mënyrë që e gjithë energjia ime që unë rrezatoj tek të tjerët është pozitive. Dhe pikërisht duke rrezatuar të gjithë këtë energji pozitive tek të tjerët, automatikisht të gjithë të tjerët do të ndihen më të tërhequr drejt meje. Dhe duke qenë më të tërhequr, sepse ju gjithmonë mund ta bëni këtë edhe si një eksperiment me veten tuaj. Ju do të shkoni për t'i kërkuar ndihmë ose për t'i folur ose për t'i dhënë një mendim një personi që është shumë pozitiv, apo një personi që është gjithkohës me nerva, gjithkohës duke u ankuar, sigurisht që jo. Ju do shkoni tek një njeri që në fund të ditës, oh wow, faleminderit, as nuk e kisha menduar kurrë në këtë mënyrë. Faleminderit shumë, më pëlqen shumë ideja jote, do ta vendos në punë patjetër. Sigurisht që drejt këtij personi do shkoni. Prandaj, unë në gjithë këtë periudhë do të jem duke manifestuar, sepse është një kohë ndryshime, është të jashtëzakonshme, kështu që i vetmi ndryshim që dua është ta përforcoj akoma edhe më shumë aurën time pozitive, në mënyrë që njerëzit të vinë edhe të më japin mendime, propozime, të më ofrojnë mundësi të pafundme, vetëm për shkak se unë jam shumë pozitive dhe shumë mikpritse. Duke qenë shumë mikpritse, ti mundesh të marrësh, sepse vetëm njerëzit që janë mikpritës në jetën e tyre mundet vërtet të marrin. Dhe më besoni, kur them që e gjithë energjia në rrugën e qumshit është duke e sjell çdo gjë të mrekullueshme për ju, eksaktësisht kjo është duke ndodhur. Por
kjo nuk është e thënë që të gjithë njerëzit duhet vendosin këtë. Dikush mund të kërkoj fuqi, dikush mund të kërkoj liri, dikush mund të kërkoj një mënyrë për të ecur përpara, dikush mund të kërkoj të arrijë një qëllim që i kanë vendosur vetes, suksesin, shëndetin, dashurinë, nuk e di, cila do qoftë kjo gjë. Ju mund ta vendosni dhe të uleni dhe të meditoni në të, por dua që gjatë kësaj kohe, me këtë energji të jashtëzakonshme transformuese, ju duhet të meditoni duke përdorur sa më shumë fjalë pozitive, afirmime pozitive. Nuk dua t'ia thoni vetëm vetes tuaj. Dua t'ua thoni edhe të tjerëve. Bekoni njerëzit që keni rreth rrotull, bekojeni edhe ata që mund t'ju kenë akuzuar për gjëra të cilat nuk janë të vërteta. Bekojeni edhe ata që mund t'ju kenë ofenduar, mund t'ju kenë sharë. Bekojeni të gjithë ata njerëz që ndoshta mund ta ndjeni se në një moment nuk janë treguar të drejtë me ju. Bekojni të gjithë ata njerëz që ndoshta në një moment mund të mendoni se ju kanë lënduar qëllimisht. Bekojni këta njerëz, bekojni të gjithë dhe jepuni mundësinë që në këtë energji transformuese të shpëtojnë nga zinxhirët dhe nga prangat që ndoshta mund t'i kenë vendosur vetes tyre përmes mendimeve negative. Ka njerëz që vetëm përmes mendimeve negative e kanë ndrydhur veten e tyre dhe kanë bërë zemrën si të Grinchit 3 herë më të vogël, sepse nuk e kuptojnë, nuk arrin dot ta perceptojnë që fjalët pozitive janë ato që të ndryshojnë jetën. Dhe të gjithë këta njerëz e meritojnë në një farë mënyrë që ky ndryshim ose t'i drejtojnë në mënyrën e tyre, por jam e sigurt që ata që do injorojnë do ngecen shumë mbrapa dhe thjesht ndryshimet do të kapin këta njerëz që e duan ndryshimin. Nuk është e thënë që të gjithë njerëzit duhet të ndryshojnë, nuk është e thënë që ti mund të bësh të gjithë punën për ta, ti mund t'ju japësh një bekim, thjesht për ti drejtuar në rrugën e duhur, por pjesën tjetër të rrugës secili duhet ta bëj vetë. Ju jeni në një udhkryq tani për veten tuaj. Dhe prandaj them, është diçka që mundet thjesht t'i jepni bekime të tjerëve, por energjinë tuaj ta ruani për vete, sepse jeni në një udhkryq ku do t'ju duhet që të dini si të transformoheni. Si doni që këtë energji të mrekullueshme ta përdorni ju për veten tuaj. Dhe pikërisht kjo është ideja. Në momentin që ti je në një udhkryq, kjo do thotë që e gjithë energjia mundet të marrë atë formë që ti dëshiron. Dhe pikërisht ti mundesh ti japësh formën më të mrekullueshme asaj përmes fjalëve pozitive. Fjalët që do thoni ju në këtë kohë nuk janë thjesht fjalë. Janë vërtet ato bimët që ju do të mbillni për të qenë më vonë lule shumë të bukura ose pemë shumë të forta, sepse është eksaktësisht koha kur edhe bujshërit në ar fillojnë rregullojnë arat e tyre për të mbjellë ose për të pasur bimë të cilat do i përdorin më vonë gjatë verës. Dhe imagjinoni se sa e mrekullueshme është kjo. Dhe këtë gjë mund ta bëni edhe ju me jetën tuaj. Ndoshta është koha që të fillojmë të kthehemi vërtet tek natyra dhe të mësojmë prej saj sa më shumë. Dhe pikërisht duke qenë atill, unë dua që të kuptoni vërtet se sa më shumë rëndësi është që t'i lini mbrapa gjërat që deri tani ju kanë mbajtur vërtet mbrapa. Pra, personalisht nuk e kam problem. Mund të shkëputem nga teknologjia kështu. Ulem, lexoj një libër, nuk e kam problem fare edhe të rri me orë të tëra larg telefonit. Ndërsa ka shumë njerëz që e kanë shumë problem këtë gjë, pra munden të shpenzojnë orë të tëra për të mos thënë për të kaluar edhe nga mëngjesi deri në darkë vetëm scrolling në telefon. Scrolling pas një lloj kuptimi. Dhe çfarë do thotë kjo? Kjo do thotë që ti po humbet kohën tënde të mrekullueshme. Kot dhe për më tepër duke i futur trurit tënd meme ose shaka të cilat janë shumë larg gjërave që ti do që të rezonosh në jetën tënde.
Pra, ti mundesh të shohësh me pafundësisht për njerëz që urrejnë punën e tyre, por kjo s'ka pse të jetë jeta juaj. Kjo nuk ka pse të jetë jeta juaj, pavarësisht se mund të jetë shumë për të qeshur për një person tjetër, nuk ka pse të jetë jeta juaj, nuk ka pse të mendoni ju që ju e urrejni punën tuaj, kur ju mund ta dashuroni punën tuaj. Ose ka njerëz të cilët janë shumë të fiksuar mbas një gjëje ose thjesht procrastinate a lot. Pra, thjesht i shtyn gjërat, i shtyn, sepse kanë ide brillante, por kur vjen momenti për realizimin e tyre, janë thjesht, nuk mundem, nuk e bëj dot këtë, është e pamundur, ose thjesht, do e bëj nesër. Kako? Sot po shkruaj një ide. Nesër do shkruaj një ide tjetër. Kismet do bëhen edhe këto ide të realitet ndonjë ditë. Por nuk mundesh kështu, ti nuk mundesh të ecësh përpara me këtë. Prandaj, nëse është një lloj energjie që e ndjen që të mban të bllokuar, është koha që ti thuash kësaj energjie faleminderit për gjithë qetësinë që më ke dhënë dhe pushimin që kam marrë për shkak të kësaj lloj energjie, tani kam nevojë që të punoj, do të punoj fort për të arritur aty ku dua. Ose nëse keni pasur një lloj energjie, për shembull të një bisede që se keni bërë me persona të caktuar, shkoni dhe bëheni, hiqni qafe, këto gjërat që e ndjeni, domethënë që nuk mundet të vazhdojnë të rrinë kot aty thjesht sa për të bezdisur. Hiqi qafe, largoj. Shko bëj atë punën, shko takoj atë personin që kishe për takuar, shko thuaj atë fjalën që kishe për të thënë. Ndryshoj gjërat. Merre ti në dorë situatën. Pra dua vërtet që ti ndryshoni gjërat për veten tuaj, sepse nëse do të mbeteni sërish duke thënë fjalë të tipit nuk kam asnjëherë lek mjaftueshëm. Unë nuk kam lek, unë nuk kam kohë, unë jam gjithmonë e smur, unë jam kështu. Janë fjalë të cilat ti po i përforcon për realitetin tënd dhe gjej se çfarë do të manifestohet. Kjo është kjo lloj fjale, por nëse ti vendos të ndryshosh gjërat sot, e di, mund të duket ditën e parë si kur ti po bën punën më të jashtëzakonshme që ke bërë në vite. Puna me veten është një lloj pune që e ka shpërblimin të mrekullueshëm. Mund të duket vërtet e lodhshme dhe vërtet është, por në momentin që merr shpërblimin është i jashtëzakonshëm, nuk është as pak si shpërblimi që ti mund të marrësh për 8 orë punë, të punat që ti bën. Ka një shpërblim të mrekullueshëm. Prandaj, ideja është e tillë. Në momentin që ti vendos që të bësh këto ndryshime, dua t'i thuash vetes, unë jam gjithmonë e shëndetshme. A jeti? Sigurisht që jo. Por ti duhet ja thuash vetes, unë jam gjithmonë e shëndetshme, unë isha para disa ditësh me dhimbje. Unë vazhdoj të kem dhimbje fyti. Për shkak të ndryshimit të temperaturave, siç thash. Por çfarë do thotë kjo? A duhet vazhdoj unë të them që unë jam e smur akoma? Edhe pse ka kaluar një javë që nga ajo ditë? Nuk jam. Unë jam e shëndetshme. Dhe do bëhem akoma dhe më mirë. Unë jam e zonja. Unë jam në energjinë time më të mrekullueshme. Unë jam në energjinë time ku unë tërheq në jetën time të gjitha gjërat që dua dhe unë nuk kam nevojë të lëviz as gishtin e vogël për të shkuar për të marrë gjërat që dua, sepse gjërat që dua do gvin tek unë. Kjo është mënyra se si ju duhet i flisni vetes. Duhet pra në një farë mënyre, e di që ka disa njerëz që thonë, ty të kanë mësuar që dielli rrotullohet rreth teje. Por kur e mendon, çfarë të keqe ka? Çfarë të keqe ka që ti të mendosh që dielli rrotullohet rreth teje? Asgjë të keqe. Duhet të mendosh që dielli rrotullohet rreth teje. Dhe çdo gjë e mirë që ti dëshiron të kesh, stabilitetin, shëndetin, pasurinë, dashurinë, mrekullitë e jetës, çdo gjë, janë duke ardhur të si gjithë planetet rreth teje. Ti je qendra e universit. Ti je Zoti. Dhe Zoti është brenda teje. Dhe vetëm duke e pasur mundësinë për të komunikuar me të përmes meditimit, ti do mundesh të kuptosh se sa qenie mrekullueshme je. Ka qenë se energjia transformuese është vërtet e mrekullueshme në këtë kohë.
ti duhet vërtet të thuash fjalë sa më shumë pozitive. Dhe e di pse? Sepse nëse ti do të thuash fjalë negative ose do të ankohesh ose do të kesh do të merresh me thashë theme, janë gjëra të cilat në radhë parë nuk të shkojnë ty. Nuk të shkojnë sepse ti je duke punuar me veten tënde për të pasur një vete shumë herë më të mirë. Je për të pasur këtu një energji shumë herë më të mirë, ndryshe nga të tjerë që ndoshta akoma nuk e kanë kuptuar se ku janë. Por thjesht duhet patjetër të mos e lejosh veten të biesh në një pikë ku ti nuk dëshiron, sepse kjo lloj energjie, nëse nuk e ndryshon tani, do të jetë vrastare më vonë. Do të jetë si të tërheqësh një palë zinxhir nga mbrapa gjatë gjithë kohës, çdo ditë. Mos u merrni as me të tjerët. Bekojeni nëse mundeni, jepuni një bekim dhe pastaj vazhdo me jetën tënde, merru me energjinë tënde, mos u merr me asnjëri tjetër, mos u anko për asgjë. Jeta jote është e mrekullueshme, sepse ti po e bën të tillë. Pikërisht tani. Për sa i përket gjithë energjisë, unë kam thënë gjithmonë, një trup i hidratuar shumë mirë e kalon shumë herë më lehtë çdo lloj energjie që transformohet, sepse e amortizon energjinë e gjithë natyrës që po ndryshon. Dhe pikërisht vjen një këshill shumë e rëndësishme, hidratoni sa më shumë të jetë e mundur. Bëjeni trupin tuaj një lloj kapsule që është gati për të përjetuar këto lloj ndryshimesh të jashtëzakonshme. Në radhë të parë është shumë e shëndetshme për ju. Dhe të kesh një trup të shëndetshëm i cili hidratohet në mënyrë perfekte, do t'ju bëjë që edhe ju të ndiheni shumë herë më mirë, përveç se do të amortizoj të gjithë energjinë që do të kaloj dhe në vend që t'ju bëjë kjo lloj energjia transformuese sikur po ju lodh, sikur po ju merr ato energji, sikur ka ngecur diçka brenda jush dhe nuk jeni as këtej as andej, as nuk çohesh dot, as nuk ulesh dot, të dhem trupi, gjitha gjërat e tjera. Ndaloje pikërisht tani këtë gjë. E di, për shumë njerëz mund të ndihen kështu dhe do thonë, është thjesht pranvera, vjen kjo koha dhe ndihem kështu. Hidratoje trupin tënd. Dhe mos thuaj është thjesht pranvera, thuaj është e gjithë natyra që po transformohet dhe ne së bashku me ta. Prandaj hidratoni trupin tuaj dhe jeni sa më në formë në mënyrë që kjo energji e mrekullueshme të jetë në shërbimin tonë. Gjithashtu, për t'ju ndihmuar në lidhje me transformimet që do ndodhin, është një mënyrë e mrekullueshme që ju të filloni të bëni ndryshime vetë. Pikërisht, në të paktën një javë, merrni kohën tuaj në të paktën një javë dhe bëni ndryshime. Zgjohuni më herët se sa e kishit mend. Zgjohuni më herët, thyeni rutinën tuaj. Merrni një rrugë tjetër për të shkuar në punë. Bëni diçka ndryshe. Unë sot vendosa që të rija në shtrat, edhe thash unë pushim jam, nuk ka problem, kështu që unë mundem të marr kohën time edhe të parazitoj. Dhe pastaj thash jo, sepse kjo është një kohë ndryshimesh. Dhe unë duhet të ndryshoj dhe u zgjova, po gatuaj ndërkohë që po bëj edhe këtë video. Kam marrë me themel gjithë shtëpinë, janë gjëra të cilat ti i bën për të ndryshuar rutinën tënde, për t'i thyer, për t'i thënë ndryshimeve që unë jam gati. Dhe ndryshimet që gjithë kjo energji do bëj, nuk po vinë vetëm se është kjo energjia dhe po ndryshoj gjërat e mia, domethënë po më ndryshon me dhunë. Unë mundem të bëj të ndryshime vetë. Unë jam gati për të ecur me këtë lloj energjie të re. Unë jam në linjë me këtë energji të re. Dhe duke i dhënë këtë lloj mesazhi të gjithë energjisë që është, imagjinoni se sa shumë energji pozitive ju shpërndani, sepse ju thoni unë jam gati. Unë jam gati për t'i përjetuar gjërat. Unë jam gati për të ecur në rrugë të reja. Unë jam gati për të qenë aty. Unë jam gati për t'u shfaqur në radhë për veten time. Dhe pastaj për gjithë tjerët. Dhe pastaj për të bërë këtë ndryshimet mrekullueshme. Jam gati edhe për ta manifestuar atë gjën që unë dua. Sepse kjo gjëja që unë kam vendosur të manifestoj është një ndryshim shumë thelbësor. Dhe pikërisht në momentin kur ti kërkon një ndryshim të tillë thelbësor, por nuk je gati për të bërë asnjë ndryshim tjetër,
Kjo është një lloj energjie e dualizuar që e lë të gjithë energjinë që po ndodh në natyrë pak konfuze. Ne nuk kemi pse t'japim energji konfuze, ne duhet ta japim energjinë tonë krejtësisht pastër ashtu siç është. Dhe t'i themi që jemi gati për të ndryshimet. Faleminderit që më ndoshët deri tani. Shpresoj që edhe ju të munden të kuptoni sa më shumë nga intuita juaj. Dëgjojeni intuitën tuaj dhe prandaj po i them meditoni, ndoshta edhe 5 minuta më shumë se herët e tjera në mënyrë që të keni mundësi të dëgjoni zërin brenda jush. Në mënyrë që intuita juaj tjetë në pikën e saj më të lartë. Në mënyrë që ta dini shumë mirë se çfarë është në të vërtetë ajo gjë që ju dëshironi. Dhe pastaj të mund të ecni përpara me të. Dhe nuk dua të jetë diçka për cilën ju mund të jeni shumë entuziast tani, dhe pastaj mbas 3 ditësh e keni harruar. Mund të keni nga këto shpërthimet e këtyre emocioneve të cilat ndjeni shumë energji dhe doni ta shpërndani kudo, por dua të jetë diçka për cilën ju keni kërkuar prej kohësh, ose mund të jetë diçka të cilën ju e doni me ngulm, dhe pikërisht në momentin kur ti e kërkon diçka me ngulm, atëherë ti do mundesh ta kesh atë, duke ja kanalizuar të gjithë energjinë tënde pozitive. Faleminderit që më ndoqës, që jemi në videon tjetër.